Pas declarata vetë ambasadorit amerikan në Serbi, Christopher Hill, i cili tha dje se njoja formale e Kosovës nuk do të jetë kusht për hyrjen e Serbisë në BE, por normalizimi i marrëdhënieve fqinjësore me të. Rode e kujtoi deklaratën e kancelarit gjerman Olaf Scholz të bërë më 10 qershor të vitit 2022, i cili kishte thënë se është e paimagjinueshme që të dy vendet që nuk e njohin njëra tjetrën të jenë pjesë e BE-s. Kjo sipas Gjermanit ende qëndron teksa rikujtoi se rruga vetme është zbatimi i plot i marrëveshjeve të Bruksel orit nga të dyja palët sa më shpejt. Kurse Scholz pati thënë më 2022 se me rëndësi për Kosovën është që dialogu i ndërmjetësuar nga BE të qohet për para. I dërgu...